Okay. Nderuar zonja kryetare e kuvendit, nderuar qytetar, kuvendi është vendi ku procesi i monitorimi dhe raportimi të institucioneve të pavarura të drejtësisë duhet trajtohet si një nga proceset më të rëndësishme në funksion të parimit kyç të ndarjes dhe balancimit ndërmjet pushteteve dhe në shërbim të drejtësisë aq etike për fatin e shoqërisë që duam ndërtojmë dhe pritshmëritë dhe interesat e qytetarëve tan. Ne kemi ndryshuar thellësisht sistemin e drejtësisë, por kemi ndryshuar shumë pak kulturën tonë të sjelljes dhe reagimit ndaj institucioneve të saj. Seanca e sotme ishte shembulli më i mirë i kësaj gjëje. Ky realitet ka zënë vend edhe në raportin screening të Bashkimit Evropian, që shprehimisht ka theksuar se kontrolli parlamentar i punës institucioneve të pavarura kryhet, por mbetet një proces burokratik që në pjesën më të madhe limitohet në shqyrtimin e raporteve të tyre vjetore. Përpjekja e bërë në këtë fillim vitin nga majoranca për të reflektuar mbi këtë rekomandim të Bashkimit Evropian ishte një hap shumë pozitiv, që fatkeqësisht nga disa u keq kuptua dhe nga një pjesë tjetër u keq përdor për interesat të politikës dritë shkurtër, që nuk mungon të flasi pa pushim për drejtsinë, por shumë pak bën për të ndryshuar qasjen dhe sjelljen ndaj saj. Duhet ta pranojmë, reforma në drejtësi ka sjellë ndryshime thelbësore në sistem, ku vlerat, parimet dhe arkitektura e tij është në standardet më të mira ndërkombëtare. E dëshmojnë këtë fakt të gjitha raportet e Bashkimit Evropian. Drejtësia e re po ndryshon vetveten dhe po ndikon pozitivisht mbi shoqërinë, por dhe në dy pushtetet e tjera. Kryesorja ka rritur shpresën dhe besimin e shqiptarëve, e ky është fakt. Sondazhet më të mira e konfirmojnë këtë gjë, por akoma e më shumë po e konfirmon koha. Mjafton edhe vetëm një krasim i thjeshtë. Dije pushteti i drejtësisë ishte vesh se një zgjatim i pushtetit ekzekutiv të majorancës së radhës, sepse çdo institucion i drejtësisë formohej në këtë sallë nga vullnetet dhe konsensuset politike shpesh të të mbrapshta ndaj këtij sistemi. Sot pushteti gjyqësor është tërësisht i pavarur, një pavarësi e garantuar dhe mbrojtur me kushtetutë, sistemi vetë qeveriset me institucionet e zgjedhura prej tij, dhe kontroli, promovimi dhe karriera e gjyqtarit dhe prokurorit përcaktohet tërësisht me mekanizmat të brendshëm rregullues të vetë sistemit. E për ta kuptuar edhe më mirë këtë, mjafton të shoj goditjen e fenomenit të pandëshkueshmërisë. Shumë pak do ta imagjinonin këtë çfarë po ndodh sot me luftën kundër korrupsionit në nivelet e larta dhe sidomos atë çfarë po ndodh me krimin organizuar në vend. E ky është fakt që nuk duam ta pranojmë, vetëm disa që ndjejnë peshën e mëkateve dhe orën e llogaridhënies për to. Po kjo nuk ka fare rëndësi. Ka rëndësi që e pranojnë qytetarët, që po ndjejnë përdit ndryshimin, forcën dhe barazin para ligjit. E kjo është një vijë e qartë ndarse, midis atyre që duan drejtësi të pavarur dhe barazin para ligjit në këtë vend, dhe atyre që duan një drejtësi me telekomandë politike, një drejtësi të nënshtruar nga pushteti politik dhe pushteti paras dhe krimit, siç ishte dje. Kjo është një betejë e madhe që është duke ndryshuar shoqërinë tonë, një betejë midis të djeshmes dhe të nesërmes europiane. Nuk ishte një betejë e lehtë dje kur u nisi dhe u miratua kjo reformë, dhe nuk ka se si të jetë sot e lehtë kur drejtësia ka filluar të veprojë mes nesh dhe ndaj nesh, pa dallim gradën politike që mban apo sa vite mban mbi supe xhaketën e pushtetit. Të nderuar kolegë, procesi për reformimin e drejtësisë për konsolidimin e vlerave dhe standardeve që kushtetuta dhe kuadri ligjor kanë përcaktuar, mbetet një proces i vështirë dhe i shtrirë në kohë. Vërtet jemi duke ndryshuar shumë gjëra: ligjin, institucionet, infrastrukturën apo dhe njerëzit brenda sistemit, por ama nuk kemi ndryshuar ende sa dhe si duhet qasjen dhe kulturën e këtyre njerëzve që japin drejtësi dhe gjithë atyre që shërbejnë në sistemin e drejtësisë. Kjo nuk është vetëm çështje ligji, godinash apo financash, por vullneti, devotshmëria, besimi dhe kohe. Kushtetuta dhe ligji kanë garantuar një drejtësi të pavarur, dhe çdo presion për vendimarrjen e saj është i dënueshëm, por ama është fakt që ende edhe në këtë aspekt kemi jo pak probleme sot brenda sistemit. Gjyqtarë dhe sidomos prokuror që nuk ndjen brenda vetes të pavarur dhe lejojnë të ndikohen në vendimarrje nga eprori, kolegu apo dhe faktorët jashtëm. Sa më keq akoma,
që disa prej tyre kanë keq kuptuar pavarësinë, mbështetjen dhe mbrojtjen e dhënë si një liri për të kapërcyer kufijtë e ligjit, apo për të kthyer disa praktikave të mpashme të gabuara, për të cilat u detyruam të bënim atë ndryrje të thellë në sistem. Pavarësia në mbështetja financiare e dhënë duhet kthehen në më shumë përgjegjshmëri, transparencë, cilësi, hetimi dhe gjykimi dhe eficiencë të sistemit, gjë që nuk po ndodh me ritmin e duhur në disa pjesë të tij. Në vlerësimin tim aktualisht po bëhet një gabim i madh, me apo pa dashje. Të gjithë flasin, siç ndodhi e sot në këtë seancë, kryesisht vetëm për SPAK dhe me shumë të drejtë. Për çfarë ky institucion përfaqëson dhe po dëshmon me treguesit e punës së tij? Natyrisht SPAK, por edhe gjykoja kanë shumë arritje dhe një pjesë e mirë e gjyqtarëve dhe sidomos një shumicë e prokurorëve dhe hetuesve të SPAK-ut janë duke dëshmuar integritet lartë morale profesional dhe duke bërë një punë të jashtëzakonshme. Kjo është një arritje e paimagjinueshme me pak vite më parë. Gjithsesi, pavarësisht suksesit, tashmë mbas asaj faze të ngritjes dhe veprimit të këtyre strukturave specializuara, krahas nevojës për të përmirësuar dhe forcuar më tej kushtet dhe garancitë ligjore ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve, ka ardhur momenti për të forcuar më tej autoritetin e gjyqtarit dhe barazinë e palëve në proces. Kërkesën për rritje të cilësisë së hetimit dhe gjykimit, zbatimin e drejtë të ligjit dhe pasueshmërinë në prova, zbatimin e një politike më të drejtë dhe proporcionale në masat e sigurisë dhe dënimin penal e tjera. Drejtësia penale nuk mund të jetë kurrësi çështje numrash dhe as garë statistikash brenda sistemit. Edhe sepse çështjet penale janë tetë komplekse profesionalisht, por dhe delikate, sepse kanë të bëjnë në thelb me liritë dhe të drejtat themelore të njeriut. Reforma në drejtësi, prokuroria, gjykatat nuk janë vetëm SPAK-u dhe gjykoja, por edhe ato 10 prokuroria, gjykata në gjithë territorin, ku ka shumë e shumë tepër probleme dhe në dyert e cilave trokasin shumë tepër njerëz që shpresojnë të zgjidhin drejt dhe në kohë hallet e tyre të marrin drejtësi dhe të shërbehen me drejtësi. Pavarësisht arritjeve shumë pozitive në zbatimin e reformës në drejtësi, duhet shohim me prekupim e reflektim edhe gjetjet e problematika që ka aktualisht sistemi, të adresuara këto shumë qartë edhe në raportet vlerësuese më të fundit të Bashkimit Evropian në vlerësimet dhe rekomandimet e tyre. Vonesat në hetim dhe gjykim janë aty, ashtu siç është zvarritja e pafundit çështjeve nga gjyqtarët që padyshim lidhen me vakancat në sistem dhe jam dakord, por në një mas të konsiderueshme lidhen edhe me zvarritjen e vetë çështjeve nga gjyqtarët ekzistues, keq menaxhimi i seancave gjyqësore prej tyre, mungesa e autoritetit të tyre për t'u dhënë fund praktikave simuluese të palëve ndërgjyqëse, mungesa arsyetimit në kohë të vendimeve, si dhe shtyrja për shkaqe të pajustifikuara të seancave hetimore e gjyqësore. Situatë kjo e ndihmuar edhe nga mungesa e një efikasiteti më të mirë të autoritetit kontrollues të inspektorit lartë drejtësisë, dhe veçanërisht me problematikat që kemi me përgjegjshmërinë, transparencën dhe efikasitetin në punë të dy këshillave, që qeverisin sistemin dhe sidomos këshillin e lartë të prokurorisë, që në vlerësimin tim në disa aspekte ka dështuar në përmbushjen e detyrimeve që rrjedhin nga ligji dhe zbatimin e rekomandimeve të Bashkimit Evropian. E përsërisësh në këtë sallë që është e papranueshme që dy këshillat nuk arrin të koordinohen midis tyre dhe të reagojnë në kohë dhe me vendosmëri për disa çështje kyç për sistemin, si që janë ato për unifikimin e standardeve në aktet regulatore që do duhet të ishin miratuar, ndërtimin e sistemit të integruar të menaxhimit të çështjeve, një projekt kyç për sistemin, reagimin e fort për uljen e numrit të lartë të çështjeve në pritje prej vitesh për hetim e gjykim, e tjera të tilla. Më vjen keq ta them, por performanca e dy këshillave lë ende shumë për të dëshiruar, dhe veçanërisht e disa prej antarëve jo magjistrat, çka është reflektuar qartazi në vendimarrjet e tyre me vlerësimet profesionale të vonuara, promovimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që karakterizohen nga zvarritjet e pajustifikuara dhe mungesa e transparencës. Çka ka krijuar perceptime mbi ndikimin në këtë proces të interesave korporatiste dhe nepotike brenda sistemit, por dhe nga lobimet e interesave jashtë sistemit. Cilësia e hetimit dhe gjykimit mbetet ende problematike, siç e theksuan edhe ato vetë këtu në sallë, ku shpesh vihet në dyshim dhe integriteti për disa gjyqtarë, prokurorë dhe oficerë të policisë gjyqësore. Gjithashtu vendime të keq arsyetuara dhe të keq shkruara
dhe për më tepër qëndrime të ndryshme për çështje të sënjitës natyrë janë prezente në të dy nivelet e gjykimit. Dukuri prezente këto edhe sepse mungon kontrolli i brendshëm efikas i vetë gjyqësorit, por dhe nga nevoja për një unifikim të munguar të standardeve dhe praktikës nga gjykata e lartë, dhe sidomos për një kontroll më të adresuar në çështje të tilla nga inspektori i lartë i drejtësisë, mbështetur qoftë edhe në vendimarrjet e gjykatës së Strasburgut, gjykatës kushtetuese, të gjykatës së lartë, çka do të ishte një shërbim shumë i mirë në këtë fushë. Drejtësia nuk ngjykon dhe as ndëshkon, bazuar mbi perceptim, as mbi preferenca politike, as mbi shijet e portaleve mediatike të ndikuara po prej tyre, por mbi fakte dhe prova. Populizmi politik është i dëmshëm, por populizmi gjyqësor është edhe më i dëmshëm. Lishmëria dhe provat mbeten thembra e akilit, forca dhe autoriteti i drejtësisë, besueshmëria reale e saj. Nga ana tjetër, me shumë të drejtë, raporti i fundit i Komisionit Evropian konstaton se shqesimet mbeten për presionin politik dhe friksimin, duke përfshirë zyrtarët publik ose politikan që ngren akuza kundër magistratëve që duhet të parandalohen dhe sankcionohen, thot Bashkimi Evropian. E tillë ishte edhe sot gjua e përdorur në disa nga pyetjet e bëra në sallë ndaj drejtuesve të institucioneve të pavarura. Nuk jam kundër pyetjeve. Përkundrazi, se unë vetë kam shfrytzuar gjithësisht të drejtë në seancat dëgjimore në Komisionin e Ligjeve, megjithëse do të ishte realisht e dobishme një prezencë më aktive dhe më konstruktive e opozitës, sidomos në këto seancat dëgjimore dhe sidomos në hartimin dhe miratimin e projekte rezolutave me rekomandime për këto institucione. Nuk është pozitive kur dëgjon në seancë një gjuhë presioni politik në shkelje të parimeve kushtetuese të ndarjes dhe balancimit ndërmjet pushteteve, dhe tërësisht jashtë kufive që parashikon kushtetuta dhe rregullore për proceset të tilla me institucionet e pavarura të drejtësisë. Koleg, në përmbyllje duhet ju kujtoj përgjegjësinë që kuvendi ka për të reflektuar mbi problematika dhe për të propozuar zgjidhjet e duhura, jo përmes tavolinave hermetike, por përmes një procesi gjithëpërfshirës, transparent dhe profesional, ku në qendër të këtij debati të jenë vetë njerëzit e sistemit të drejtësisë. Majoranca, në reflektim të përgjegjësive kushtetuese dhe ligjore të kuvendit, e bëri këtë hap me ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar, që ndër të tjera do t'u jap mundësinë përfaqësuesve të vetë sistemit, ekspertëve dhe profesionistëve të saj, që vetë ato, njerëzit e sistemit, gjyqtarët dhe prokurorët, përfaqësuesit e institucioneve, të prezantojnë, debatojnë dhe vendosin në një proces të hapur për reflektimet që duhen bërë në sistem, përmes një procesi gjithëpërfshirës dhe transparent përballë ekspertizës së shoqërisë civile, trupës akademike dhe vlerësimit të vetë qytetarëve. Opozita ende heziton të bëhet pjesë e këtij procesi dhe në vend të bashkëpunimit dhe përfshirjes me kontribute konkrete në këtë proces, ka zgjedhur paragjykimin mbi procesin dhe agresivitetin në disa raste mbi vetë sistemin e drejtësisë. Nuk mund të jesh një forcë serioze se alternative besueshme jo. Nëse një pjesë e juaj i drejtohet spakut si një gjyq popullor duke i kërkuar drejtësi dhe ndëshkim penal për kundërshtarët politik, dhe pjesa tjetër bën dhunusin publik ndaj tij, siç ndodhi në disa raste edhe në këtë seancë. Nuk mund të ketë prokuror apo gjyqtar të mirë kur u jep të drejtë dhe prokuror e gjyqtar të kapur apo të blerë kur nuk u japin të drejtë. Rezultatet e zgjedhjeve të njëpasnjëshme, mbase duhet i bëj kundërshtarët tan politik të kuptojnë se për qytetarët e këtij vendi qëndrimi ndaj drejtësisë së re, pavarësisht së saj, mbetet via e kuqe. Këtë kanë treguar qartazi qytetarët me mbështetjen që i dhan reformës në drejtësi dhe që vazhdojnë të japin institucioneve të reja të drejtësisë. Drejtësia, domosdoshmëria për të, mbetet guri i themelit mbi të cilin mund të vazhdojë përpara rruga jonë europiane, bazamenti mbi të cilin mund të ndërtojmë një shtet të fortë dhe me institucione të qëndrueshme. Shpresa e fortë për mirë shqeverisje dhe sundimin e ligjit për një të ardhme shumë të mirë për vendin dhe për fëmijët tanë. Ju faleminderit.